bästa vassar. Jag och Ecuador är kvinn. Ska livet ha kosmik i mig. När lider med namazet, kurset av namazet, farzet av namazet, bekrot av namazet, sunnetet av namazet, kumara. Det ska jag finns namazet. Det är så att fillojmë me disa liderata të ndryshme, janë brenda një libri që kanë të bëjnë me jetën tonë të përpiqme. Mirë po liderata e parë, të cilën e kemi përgatitur për ju dhe për vetë, sot është, ne dhe Allah, ne dhe obligimet tona ndaj Allahu Xhelaluhu. Allahu Xhelaluhu na ka kriju, na ka dhënë të gjitha të mirat, na ka mësu, na ka dërgu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, na tregu pastaj rrugën e drejtë nga ajo e dikta dhe na ka sqaruar Kur'anin ku do të kuptohet. Se se një problem e po të gjithë, të gjitha punë dhe mira që i bënë këtë botë, i bënë vetëm për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe nga të gjitha punë të mikta që largohet, nga të gjitha punë të këqija që i dikë dhe largohet nga ta, i bënë vetëm për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Sepse kjo botë, sa do që nga duke të djallë shumë shkurt, sa do që nga duke të mirë i koga vime të veta, sa do që nga duke të botë për një dëmëturi, i ka pastaj prejnda, pengesat dhe fatkesitere. Allahu Xhelaluhu në Kur'an thot, inna alladhina ta'budune min dunillahi. Me të vërtet ka njerëz që besojnë dikat tjetër për posa Allahot, la yamlikuna lakum rizqan. Ata që i besojnë për posa Allahot, nuk kanë mundësi me na dhënë rizq, asë mira, për të bëjnë Allah i rizqa. Por e kemi obligim në më kërku të Allahu subhanahu wa ta'ala rizkun edhe të mirat, wa abuduhu, edhe e kemi për obligim të besojmë Allahum, cilje rizk, wa shkuru lehu, edhe të falendrojmë Allahum, i lejhi të rgjaun, sepse të gjithë ne të Allahu të fejtë. Pastaj thotë Allahu, e lëdhine të rune, min dunihi, dhe që ose besoni dhe ka tjetër për pas Allahot, la jemi një kune minë këtë mirë, ata nuk kanë mundësi asë një punë dvogën, kjo pinë dhe kjo afrejtë. Interohum, la jesë në umë dua e punë, dhe që ose ju i lutë një ata, ata nuk i të njënë lutjet e juaj, o la usemi u mësë të gjavë në kumë, që dhimi i këtë ajetë dhe është me të regu se shumë njërës në botë e besoni dhe ka tjetër, e lutë në dikuj tjetër, e kërkojnë rrisën dhe të mira dhe nukurit dhe nukurit dhe tjetër, mirë ba arrojnë Allah më subhanë. Të gjithë ne e dhimë këtë, edhe shumë seriosisht e kemi marrë këtë dhe e kemi mësu, e kemi medicin, e kemi ndëgjumë, edhe mundohemi të gjithë ne me praktiku. Mirë ba, kur për në ndodhë e kesja, kur në ndodhë për kesja, habitemi. Habitemi dhe e gabojnë. A kritë kjo, në argumenton dhe në stjaron, se kur në ndodhë dhe keqja, fatkesia, tërë duhet me lutë Allahum, edhe kur jemi mirë, duhet me lutë Allahum, përpa dhe kur jemi keqë, edhe kur kemi brenga dhe probleme, edhe fatkesia dhe vojtë dhe ishte duhet me lutë Allahum, se të i vetë me është Allahum, i që i në ndëgjon, edhe ka mështi, edhe absolutisht i pranon dhe i ndëgjon duha të ka. Për me tregune të dirë se duha Allahum, e respektojmë Allahum, jemi të sjellshëm dhe Allahum subhanahu wa ta'ala duhet punë, obligime tona të përditshme që i grinë dhe të gjithë, duhet me i bërë si tjerisht vetëm për Allahum subhanahu wa ta'ala. Allahum të manë për kulli inni, o mirë të e nga abu dhe Allah, në mund të lesan dhe mund të dikë. Thotë për nga meri atë i selam, dhe të manë Allah, i thotë për në kanë tuaj, që mua më ka obligu, të besën Allahum subhanahu wa ta'ala, mirë për të besën me sinceriteti. Kjo, punë e sinceriteti është që është shumë interesantë. Kërde, mundemi të besën Allahum, mundemi të duham Allahum, mundemi të tregojnë për atjetë se duham Allahum, a sinceriteti të fërë, të zemër dhe shpirë dhe tanë, nuk kemi sinceritet të bodhë shumë sa ka nevojnë me fatë që të nëmi ndaj Allahum subhanahu wa ta'ala. Do është ka më shumë respektojmë të vetë, edhe ndërrojmë në vetë, edhe falemë në rektëri tjetërit,
se sa Allahu subhanahu wa taala. Edhe pse faleminderimi ndaj njerëzve do të zgjohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ai që nuk din të falëndrojë njeriu, nuk din të falëndrojë Allah. Mirë po, Allahu pira se në kanon. Allahu pira se në kanon në duhet, duhet mi argumentu se jemi në të mëtejt njerës mirë që kemi sinceritet dhe punëve tona që i bëjmë vetëm për mirë të Allahu subhanahu wa taala. E dita, pas sinceritetit, se cili blendesh, duhet mi e luftu shirkun. Shirkun, dhe me thamë, orta kërinë, që i bëhën të Allah, e të gjithë këso kashtë të mundurën, nuk ka mundësi edhe nuk gëzëm në këtë kohë, kur krejtë të dyria më është pështuar në një vend, dhe vetëm e hape le zëmë, edhe se e ndëgjëm, edhe të kemi njerës që mendojnë drishe. A kemi njerës që mendojnë drishe, a më e keje që janë kur njerësin dhe muslimanë, disi me Allah, nuk kam sinceritet dhe seriositet dhe dhe Allah subhanahu wa taala. Ende janë të dëshirë, ende kanë dëshirë. Pse e thamë këtë? Sepse gabimet që i bëjmë ne, atëherë evidente se kemi dëshirë. Se njeriu që mundet me gabu, njeriu nuk do me lajke, e gabon. Mirë po, me njëherë pendohet, me njëherë kërkon falje, dhe Allah subhanahu wa taala, po në që fështë e gabu dhe njerëzve, edhe dhe njerëzve kërkon falje. Të ndërshë vëzër, ne kemi punën për obligim me ngrit dhe lërësu Allah subhanahu wa taala. Me ngrit. Allah është lartë, është mbi arsh, është ngritur, është i lërësuar. Mirë po, ne kemi punën për obligim me lërësu Allah subhanahu wa taala. Si e lërësëm? Si e lërësëm? Duke përmend. Duke thonë Allahu Ekber, duke thonë Subhanallah, duke thonë Elhamdulillah, duke thonë La ilaha illa Allah wahdehu, la sharika lahu, lahu al-mulku, lahu al-hamdu. Johni, vojumi, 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 këllë i shenjë të dhirë. Pasaj të gjitha mund që i bëjmë ne së bashku, ose vetë, i bëjmë vetëm për hirtë Allahot, edhe për asë të në tjirë. Ne kemi loj-loj obligime që janë që pohën fshemërasi dhe pohën haptasi. Nëse agjerimi është obligim dhe farsë që asë kush për i nesh nuk e ditë, se agjerim apo nuk agjerim, kemi ne obligime tjera që të gjithë në tjirë, falim e po nuk falim. Nuk mundet të kush me dojnë me thonë unë asë njerë se nga namazin. Nëse dhe namazin dhe duhet njerë që mund më arë. Në betë padin kush që falim. Namazin nuk është punë e fshetë. Fshetësia të namazin se e ki fise vilila, se e ke për hirtë Allah, se ke sinceritet në punë dhe obligime që i banë për hirtë Allah, së panë në tarë. Tjetra, për me lartësu Allah, duhet më largu nga këqia, që i di, dhe mua frut mirat që i di. Mirë po, disa këqia, disa kapitme, se ndohë të të rëgjitim që janë kapitme. Edhe të kush ku të përmenjë, kur thot këtë e ke kapit, një minje e e marit nga e prafë. Edhe themi, jo së nështë. Në qëfë se ti nuk e në grishëm, dhe nuk e ti mirë, dhe nuk e ke për hatë në atë qështje, edhe atë pun që e bon lera, ta shpjegon në kush tjetër, se qenë kapit, apo nuk qenë kapit. Se të janë kapitme që i bëjmë me vetdije, mirë po ka gabime që i bëjmë pa vetdije, duke me ndonë që e bëjmë kajrë të punën, e bëjmë një vend dhe njërë. Dhe me thamë, për me lartësu Allahu, duhet me u afru ka punë të mira, mu mundu me konë punë mira, edhe mu lërgu me të mirët. Ne dhe mu mundu tjerë shokët të tonë, të shamirët të tonë, familjarët të tonë, me lërgu me të tjerët në mundësi, në mundësi që kemë. Puna e ditë që do është ka të përmendë sot, kam se vetën dhe ju është e në thau friga dhe Allah subhanahu. Kjo është shumë çështje e madhe, ka seriozitet. Dhe se se një brene që ditë, sa i frigohet Allah dhe sa nuk i frigohet Allah. Nuk ka njeri që nuk i frigohet Allah. Edhe ata, as gamat më të mëllojnë dhote, që bëjnë gabime, mëlloja që bëjnë masakra, që vrasin, edhe ata i frigohet Allah. Mirë paj, kur takohet me ti, atë shumë është i pregatitet me forësa që ti ka pushë mejtën se nuk i frigohet. Ka njeri në botë që nuk i frigohet Allah. Absolutisht, nuk ka njeri në botë që nuk i frigohet Allah. Se që një njeri që e bërë gabimit, pas të e mundohet, përdohet dhe i bjëtë kishmat. Mirë paj, është ma. Allah më këtë anë thotë, po këtë dhe një ke nëzërna në Kur'anën Arabijën, e kësht
shpjegimi fritë në Kur'anin gjuhën arabe, o sa vëfë në fihi me në ruim, dhe ahën në lëhëm jetë të hu. Edhe kemi folë për dënimin që ju kemi pëndu fër Allah dënim atyre që janë gabimtar dhe nuk i fërgohën Allah o ju hëtë i thë lëhëm dhikra. Nëse si li për nesh, dashtëm apo nuk dashtëm, ka argumente që edhe mushrikët e Mekkës e kam përmend Allah, e kam besu Zotë. Mirë po kanë thonë, ne besim Zotë në përmjet putave. Në përmjet Zotërave që i kanë konë vetë, i kanë pregatit vetë, dhe postaj i kanë hangë vetë. I kanë pregatit disa Zotëve prej lokubit, atër shumë, dhe disa ushtimeve që më ndjesë e kanë pregatit drejt ku ka shkri. Edhe që ka me bërë përmësme e gjutë, i kanë hangë njën i krajë, njën i kamë. Po, kështu ka do? Edhe tash, pse ju e besoni këtë e besoni këtë, ma rritë ato këtë. Edhe ata janë frigu. Edhe nuk ka njeri të botë që nuk frigu. Dhe po, problemi më serios dhe më i madhë botë, pse ne si musliman, nuk i friguem e Allahu të veshan. Nuk folas për vetë e për steforit. Ne se se li përrejsh duhet po frigu dhe Allahu. Ama kur friguem, kur nuk e ka bëjmë. Dhe nuk mund është me thonë, unë i friguem Allahu të ka bëjmë, i banë shumëta. Edhe në qëfë se të fletë dikush ti rrina se e ke mirë dhe e ke tamë. E tash, nëse i frigojnë për Zotë, të largohëm. Sot të largohëm me një gafit, mesëm me një gafit, pas mesëm me një rrëvim, e kështu më rrëvim. Sepse frigën dhe Allahot i bënd dobi muslimat. Frigën dhe Allahot i bënd dobi muslimat, po së sërisht, ja, e bënd më të fort. E bënd më të fort edhe më të sinqert. Njeri unë i cili i frigohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë pa ai që nuk frigohet, nuk jam duke thamë aspekti shpirtëror. Në aspekti shpirtëror e thamë dhe e kemi vërtetu, ma argumentën, Kur'an dhe Sunet se të gjithë njerëzit i frigohet Allahu. Po kështu, kur flasin njerëzit gabojnë. A ai që nuk i frigohet Allahu, çka ndodh më? Ata ai sjellja mungon. Ai sjellja me ka karakterin shumë negativ. Ai nuk njeri nuk ka përna. Pse? Se që është i kryesore e ka problematikë. Ai që nuk i frigohet Zotit, pasta asë kuj tjetër nuk i frigohet. Mirë pa, ai që i frigohet Allahut, pasta i të gjithë me tjerëve, jo që i frigohet, por i respektonë. Por që i më ka kërkon prindin një obligim, që nuk o farsë. E, bani mi, nuk e bani, nuk o problem. Mirë pa, që tash, pse e bani, pse e qëndë, që i frigohet prindin, që i ke 30 vjetë. Ai baba i ka 70 vjetë, nuk mundet me lëvizë për shtratë. Edhe të efri obligim, të e kri në atë që i flegojsh babës, apo pëse e respektar babës. Pëse e respektar babës. Edhe ne, nuk guzemi ne ma Allahun që të mire, për une e du Allahun, e respektar Allahun, i flegoj Allahun, mirë po punë që i bajt, janë gjithë të gjitha punë kundra Allahus subhanu tala. Pas të këtu ka, këtu ka problem, sinceritetin tonë se atë që e themi, dhe atë që e punojmë nuk përkurën asë. Atë që e themi, nëse kemi thonë i frigohemi Allahut, atër edhe fund të bëjmë që të argumentojmë që në vetë vërtejt i frigohemi Allahut subhanu tala. Si e argumentojmë që ne i frigohemi Allahut, dërgohemi nga mëkatët e parë. E dita obligimet që në kërdojnë Zotë i që në me. Kushtet e fejtë islamit, kushtet e imamit, kushtet e rrugës, kushtet e martesës, kushtet e fejesës, kushtet e jetës. Kretë këta litje kushte, i të mundohet një shumënë. Edhe atëherë, unë e thamë dhe ti thu që kje vëlloj, i ka shumënë, dhe me siguri ko sinceritet të kje dhe kje i frigohet Allah. Mirë po ti mund thua se unë e ti thamë që unë i frigohet Allah, mirë më punë që i shifën të kje i bëhë, nuk argumentoj da. E argumentoj të kundur. Lidhja me Allah, lidhja me Allah. Si lidhët njëri ju më Allah? Oshtë një profilë që në një, oshtë një respektuoshin dhe të gjithë, mundohet a jetës dhe Allah, ti mësën, ti lezën, ti mësën për me, do të pastaj ti meditatë. Sepse kemi shumë njërës që poshta shumë a jetës, në të Kur'anit ti, në po asë njërë nuk ka urë, edhe të shëfë se qka më të gjithë. Kemi njërës për shemë, e ti e një flamë një dhe një punë, ose pasin e ka Kur'anit, për po asë njërës ka pasë po, duke e pasë Kur'anit për para shtipë, edhe duhet të shëfë se
që këja jetë qëpa obligon dhe që këndanë. Në shumë herje me mësu hasër. Unë e kam një njeri që a i më mërmenja që e të dhe e kyesu me. A i më skjaron me se. A i më bje. Në për dhe me në po ullë edhe me fa se atë që e ke lezu. A e vepran? Atë që e ke vepru. Pastaj, a jam sot një kujtë tjetër? Në kështu më rafë. Këndër së vëzëm, që është ja tjetër, është dashuria dhe Allah dhe pastaj të nga mirë se në më më njëse. Të janë të gjështë të shumë të përbashta që nuk dalë njëra dhe tjetërës. Dhe asë kush për në nëshë nuk e ka të lejuar, me thonë në eduar, po, qka ka në kuran dhe që në me? Qka ka në sunet, po, po, e se në që në? Kjo nga, nga vim shumë i manë. Sa që ajë që me nëmë qëto dhe, nuk ka musliman. Nuk mundet dhe ke musliman e njëri që thotë, unë e du Allah, ama nuk e du për nga mirë. Ose unë e du Allah, për po obligime të Allah, për ke qenë me, ose e du për nga mirë, shta, ama vabo e shumë me ka përku. A, si ta që e një, ja, ban e këta, ose ban të, ban e këtë, ose ban të. Në më kam të tash, fillon me mendu, ndryshe. E po ti, a ki mundësi tash me reduktu këtë? Me regullu me amuramente, pa. Kjo bakti e ban që zbakti. Ajo që ka thonë e zbakti e ban që bakti. Atëherë kjo nuk është fejtë. Kjo nuk është fejtë. Kjo është diçka një ideologi që ti e imponon të njerëzit, fillimisht e imponon dhe vetës, pas të tjerë. Fejtë është ashtu si ka. Mundi me vequn vend, është mirë. Sepse është përdojmë vetën këtë bodë dhe bodë të tjerë. Mirë po ata që nuk këndër në shumë në. Nuk ka njëri që fejtë që e donë, fejtë i shtante, që e respektonë. Dhe askush me zërë nuk e ka banë, këmi përqirë vetë, këmi përdojmë, nuk këndër në shumë në. Se Allahu, këtë fejtë ka shpritë për mena, jo mena mundune, për më uplash me këtë fejtë. A ka të qka në këtë fejtë që Allahu në tëpër dhe nuk mundi këtë e banë. Se dhe është më zërë, a me falë sabahën, a me shku me lujtë futbolë. Marë, më zërë me lujtë, me vrabuzë, së mbërësim, lodhësh. A po t'ja të e banë një orë, dy orë, tre orë, a këtë për 5 minuta shumë zërë. Se se vetës t'ja ke imponu një mendim që vabë, ojë se ne vajtë. Nuk ka mundësi një riu ndë një punë që Allah e ka obligu më së me e banë. Se gjitha punë që Allah i ka obligu, obligu mundin një shumë. Edhe të gjitha punë që Allah i ka ndalu, mundi me vequn vend. Ama, për këndë punë epshi, punë e qefit, punë e dëshirëve, ka nga thërë ne, e shohë. A e kjo vëqeni shtot epshi. Edhe haron e mështë të marrë. Në të shumë vëzëm, të nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, thëtë la ju minu ahadu bu, hatta ju hibbe li, hatta e punë e habbu i lejë. Nuk mundet me kemë besim dorë asë kush për jush, deri sa une, si për nga me, nuk jam ma i dashur dajë se sa vetvetja ti, babaj ti, dhe të gjithë njerëzit që e rëthejnë. Ne duhet me dashë Allah dhe rëzhan ma shumë se ne. Normal, ti. Duhet me dashë për rëzhan ma shumë se ne. E kemi argument, fjallën omerit, për kështu të të nësëm i ka thonë, ja Rasul Allah, une du, ma shumë se krejt tjetë, për pos, ma shumë se vetja nuk mund. Dhe nga Islami ka thonë, Omer, ti duhet me ndash ma shumë se vetvetja. Se dhe që fëse ne duke du, me ndash ma shumë se vetvetja, se kemi nga punë. Atëherë punë të tonë, pa qefet të talë, dhe duke qënë vend. Jo, mësime të pegamirë në Islami. Mirë po, para shka këse atë, pegamirë në Islami. Se në fundë fundit ka orë të botë, neve me nëmëshumë. Ka orë të botë, neve me nëllonë këtë fejnë, me nëskerunë, me nëskerunë, me nëmonë. Jo, ma të fejë të kolajshme. Por fejë që ne mundim me kuptu. Edhe zatën fejë e islam ma ka kuptim të bërë. Ata që janë musliman, ata që janë musliman, edhe e kanë kuptu këtë fejë, vidhe dhe qenë men, habitër me tjerë, se si mundet mos me kuptu këtë fejë. Ju e shifri ta sa problemet e lojën me gjumë e ndodhin, për njerëzit islami se kanë kuptu. E para e di ta, jo që se kanë kuptu, por nuk du në të kuptet. Po që e në lekemi tash, 7-8 vazdinë, vaj, në Shqipëri i kanë ngotë.
Edhe këtu kemi të ne edhe, tamë, s'ka dushë. Edhe tash, akuzohën për diçka që me ti se ndohë dikun tjetër, bile rogë ja, me konë të që kështu me mendu mirë. Ti kështu me vëpru mirë. Por që e dhe rezova një thanje, thot Kosova ka prit 100 vjetë më bo shtetë, Krimeja për një afë më shtetë. Ma shumë të adhime ma. 100 vjetë, kina prit dhe, shqiptarë, ku e bo një një vend donë që i kina benitu shtetë, a pa të kush e banë për një afë shtetë. Edhe kina me bo, s'kina me bo, kina me tra, s'kina me tra, kina me... Shtu? Dhe vëzë përë. Edhe tash ne kërë e shofim këtë film, në këtë film në të bërë, s'kina mundësi më shumë, po vëzë doa dhe sa. Dhe dhe thonë, a loj, valla loj. Loj edhe, jo loj kështu zirtare, po jo zirtare. Ata loj dhe i nga habit, se shumë, sa që nuk e tim tash, a o për një me, se për një. Edhe tash dalin njerëzit i krasojnë fund, edhe në vend se ne mu bom bashkë, edhe mi lërgu problemet ne, problemet e mdoja që ndodhi, i marrë me 3-4 muslimat, njëm 3, krym qemi, edhe miremi në përmediume me këto pun, a pun, e mdoja që ndodhi, në problemet, në balamene, në përfrasjet, i këtë po Shqipërin në në një mujnë që ka ndodhi, këtë djetë e rinë 5-20 vetë me kashikara me rinë, njëm e gjuj atje, gjuj këti. E qka me marrë të dramë, një adot vetë, djetë e rinë që e falit amazin në burë, bashkë ma të hoqëm, isha allohaj u një mamë. Edhe tash një jera hapit krejt e randizme dhe umët fol klani, terrorizmi, terrorizm më përfas, a i tjetëri dhe, a i tjetëri dhe, këtë janë të forë për të punë, thuët të se, punëm që ka ndohë, thuët të se janë vërë 100.000 lejtë. Alë që janë shka ndohë, allohaj, vetëm të të janë që është tjekë që mundohën dhe imponoj të edhe dhe si kemë. O, tash, ose ata nuk e di, me të vërtejt, islami, që ka, ose ju kanë venat me lujt me ne. Apo me e kejë që janë, kur atje komunitetin musliman, duhet për me Aragum, Ashkon, më shbohon ata, a kene ndëgjur të edhe kur thonë, shumë ke që buri kur bonë si kruje. Ata dalin, veze se folin, ti fjarës, o zëllar tjerë, që nuk mundën me folë, ne i mundë për sistem, ata kanë folë. Ata tjerë të vajnë. Pa, ma shumë kanë folë do ateiste, do demokrate, të se kjo nuk është punë që ndohë të ne. A e dini o vëzën qka i vjenë kjo? Me e punë, ka i dhe me zërët me defenë që sa. Me e punë, me zërët, të thonë, jeni. Te se pra dhe një loj tjetër që mundohë me bo. Ma kitë kjo, e di pësa në problem. A problem se ne, endë kemi problem Allah. Ne kemi endë problem Allah. Ne kemi edhe problem me fjallë të pengamirës e rëbohu njësën. Ne kemi problem edhe që a me i qunë vend, a me s'me i qunë vend. A mu bo musliman si e do feja, mu bo musliman si e do filan vrejnje. Feja, s'na mo feja. E që në vend, mundë një me i qunë vend. Ka farzë, ka sënete, ka faqime, ka mustehare. Ne kemi problem farzët edhe me mundësit e dola sënete të mi qunë vend. Jam disa qështje e fejtë që dhe më nëshu... Mirë po, ata punë që janë... Shpojnë hëtë së të njëna në në pasë. Ne për 20 minuta nuk mundim i ushtaru këto problemi, këto janë që është shumë që fundamentale të fejtë tonë që duke t'i qënë vend. Mirë po, fatkesish, kota ashtë shumë u ka muaj pa drejt, ashtë shumë i kam shtjelë se dalë, dhe ashtë shumë i kam shtjelë, ku vetë i kam shtjelë, edhe ashtë me regula që tu e banë edhe të se banë, Allah i shama neve në usta, edhe të gjithë tjerëve të do të qatë. Në dhe shumë vëzër, ne dhe të shetumë Allah, dhe që se respektojmë Allah, mundohemi fjallë të tia të qemë vend, mundohemi nga e që ka në ka lërgu Allah të qemë vend, pas të e duham për nga mirën së ta, fjallë të tia qemë vend, edhe lërgohemi nga e që ka lërgu për nga mirën së ta, me sigurin se
me sabrin që e bëjmë edhe me lutjet që e bëjmë do të arrijmë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Inshallah Allahu na uzon edhe të gjithë së bashku xhenet, inshallah. Selam alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.